qual é a família. Përshëndetje fëmijë edhe prindër që po na ndiqni. Mirëseerdhët në takimin e fëmijëve të kishës Rilindja. Jemi shumë të lumtur që jeni sot me ne dhe që do të kalojmë të kohë së bashku. Tema që kemi për sot është Viçi i Hart, bazuar tek Eksodi, kapitulli 32, vargjet nga 1 deri në 35. Përpara se të kalojmë tek mësimi, le të lutemi. Zot Perëndi, faleminderit për gjithçka ke bërë për ne. O Atë, ne vim përpara Teje dhe të lutemi për fëmijët. Lutemi që ti t'i bekosh dhe t'i mbrosh ata. O Zot, unë të lutem që ti t'jesh me ta në çdo situatë, në çdo moment dhe në çdo vend. Të jam mirënjohëse që ata kanë mundësi të njohin ty, që në moshë të hershme, dhe të rriten në fjalën tënde. O Zot, lutem për shëndetin e tyre dhe të familjarëve të tyre. Dora jote të jetë mbi ta në këtë kohë të vështirë. Buroja jote të jetë në çdo familje dhe në shpallim gjakun e Krishtit për të gjithë. Të lutem për prindrit dhe mësuesit e tyre. Ti bekosh dhe të japësh urtësinë dhe mençurinë e duhur për t'i udhëhequr ata jo vetëm në këtë ditë, por në çdo hap të jetës së tyre. Në emrin e Jezusit. Amen. Tema: Viçi i Art. Referencat për këtë temë: Eksodi, kapitulli 32, vargjet 1 deri në 35. Për populli, duke parë që Mojsiu po vonon dhe të zbriste nga mali, u mplodh rreth Aronit dhe i tha: "Haj tani, na bëj një perëndi të shkojë para nesh, sepse sa për Mojsiu, njeriu që na nxori nga vendi i Egjiptit, nuk dim çfarë i ka ndodhur." Aroni ju përgjigj atyre: "Hiqni unazat prej ari që janë në veshët e grave tuaja, të bijve tuaj dhe të bijave tuaja dhe mi sillni mua." Kështu, tër populli hoqi unazat prej ari që kishin në veshët dhe ja çoi Aronit, i cili i mori nga duart e tyre dhe mbasi i modeloi me dalt, bëri një viç prej metali të shkrirë. Atëherë ata thanë: "O Izrael, ky është Perëndia yt që të nxori nga vendi i Egjiptit." Kur Aroni pa këtë, ngriti një altar përpara tij dhe tha: "Nesër do të jetë fest për nder të Zotit." Të nesër me ata u ngritën herët, ofruan holokauste dhe çuan fli falënderimi. Populli u ul për të ngrënë e për të pirë. Pastaj u ngrit për të dëfryer.
Atëherë Zoti i tha Mojsiut, tani shko e zbrit, sepse populli yt, që ti nxore nga vendi i Egjiptit, është korruptuar. U larguan shpejt, janë përdal nga rruga që unë kisha urdhëruar. Bërë një viç prej metalit të shkrirë, u përkullën para ti, ofruan flijime dhe tha, o Izrael, kjo është Perëndia jote që të nxori nga vendi i Egjiptit. Zoti i tha akoma Mojsiut, e pash këtë popull, dhe ja, është një popull me qafë të fortë. Më lerë pra të veproj, në mënyrë që zemrimi im të ndizet kundër tyre dhe t'i konsumoj, por nga ti do të bëj një komb të madh. Atëherë Mojsiu e luti Zotin, Perëndinë e tij dhe i tha, pse o Zot, zemërimi yt duhet të ndizet kundër popullit tënd, që e nxore nga vendi i Egjiptit me fuqi të madhe dhe me dorë të fortë? Pse duhet që egjiptasit të thonë, ai i nxori për t'ju bërë keq, që të vritej mbi malet dhe për të shfarosur nga faqja e dheut? Hiq dorë nga zemërimi yt i zjarrt dhe nga qëllimi yt për t'i bërë keq popullit tënd. Kujto Abrahamin, Isakun dhe Izraelin, shërbëtor të tu, të cilve u e betuar mbi veten tënde, duke u thënë atyre, unë do të shumëzoj pasardhësit tuaj si yjet e qiellit dhe do t'u jap pasardhësve tuaj tëra të vend për të cilin të fola, dhe ata do t'a zotërojnë për jetë. Kështu Zoti ndryshoi mendim lidhur me të keqen që kishte thënë se do t'i bënte popullit të tij. Atëherë Mojsiu u kthye dhe zbriti nga mali me dy pllakat e dëshmisë në duar. Pllaka të shkruara nga të dy anët, si përpara ashtu edhe prapa. Pllakat ishin vepër e Perëndisë dhe shkrimi i tyre ishte shkrim i Perëndisë i gdhendur mbi pllakat. Por Jozueu, duke dëgjuar britmën e popullit që bërtiste, i tha Mojsiut, ka një zhurmë lufte në kamp. Por ai u përgjigj, kjo nuk është asnjë britmë fitoreje, asnjë britmë humbjeje. Britma që unë dëgjoj është e njerëzve që këndojnë. Si u afrua kampit, pa viçin dhe valet. Atëherë Mojsiu u ndez nga zemërimi dhe i hodhi pllakat nga duart e tij dhe i theu në këmbët e malit. Pastaj mori viçin që ata kishin bërë, e dogji në zjarr dhe e bëri pluhur. Pastaj përhapi pluhurin ujë dhe ia dha për të pirë bijve të Izraelit. Pastaj Mojsiu i tha Aaronit, "Çfarë të ka bërë ky popull të cilin e ke ngarkuar me një mëkat kaq të madh?" Aaroni u përgjigj, "Zemrimi i Zotërisë si me të mos ndizet. Ti vetë e njeh këtë popull dhe e di që ai është i prirur ndaj së keqes." Ata më kanë thënë, na bëj një perëndi që të shkoj para nesh, sepse Mojsiut, njeriu që na nxori nga vendi i Egjiptit, nuk dim se çfarë i ka ndodhur. Atëherë, unë u thash atyre, kush ka ardhur të mos e mbaj me vete. Kështu ata ma dhan mua dhe unë e holla në zjarr dhe na doli ky viç. Kur Mojsiu pa që populli ishte pa fre, u ndal në hyrje të kampit dhe tha, kushdo që është me Zotin, le të vijë tek unë. Dhe të gjithë bijtë e Levit u mblodhën para tij. Dhe ai u tha atyre, kështu thot Zoti Perëndia e Izraelit, secili prej jush të vër shpatën në krahun e tij dhe të dënoj personat që nuk u bindën. Bijtë e Levit bën ashtu siç u kishte thënë Mojsiu. Pastaj Mojsiu tha, shenjtërohuni sot Zotit, që ai t'ju jap një bekim, sepse secili prej jush ka qenë kundër birit të tij dhe vllajit të tij. Të nesërmen Mojsiu i tha popullit, ju keni bërë një mëkat të madh, por tani unë do të ngjitem tek Zoti. Dofta do të mund të bëj shlyerje për mëkatin tuaj. Mojsiu u kthye pra te Zoti dhe tha, me det ky popull ka kryer një mëkat të madh dhe ka bërë për vete një perëndi prej ari. E megjithatë, tani të lutem, falua mëkatin e tyre. Përndryshe, më fshi nga libri yt që ke shkruar. Por Zoti u përgjigj Mojsiut, atë që ka bërë mëkat kundër meje, atë do ta fshij nga libri im. Tani shko, çoje popullin ku të kam thënë. Ja, angjëlli im do të shkojë para teje, por ditën që do të vi për t'i dënuar, do t'i dënoj për mëkatin e tyre.
Kështu Zoti goditi popullin, sepse kishin bërë vitin që Aroni kishte modeluar. Ky është mësimi që ne kishim përgatitur për sot. Faleminderit që ishit me ne dhe ju urojmë një javë të këndshme dhe plot me paqen dhe dashurinë e Zotit. Ju përqafojmë të gjithëve.